pyetje për presidentin e Francës, Emmanuel Macron. Cili është qëndrimi juaj, apo çfarë mendimi keni lidhur me qëndrimin që ka mbajtur presidenti i Serbisë, Aleksandar Vuçiç, për tensionet në veri të Kosovës, e veçanërisht ngjarjen e 24 shtatorit? Dhe një pyetje për ju, zoti Rama, duke qenë se kjo konferencë vjen vetëm një ditë pas samitit, a keni patur mundësi që të komunikoni përgjatë ditës së djeshme me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, lidhur me kritikat dëshamirëse që keni dhënë shpeshherë për të, ose për qëndrimet që ka mbajtur përgjatë kohëve të fundit, dhe çfarë prodhoi samiti i ditës së djeshme për Shqipërinë? Faleminderit. Comme vous le savez, nous suivons avec beaucoup de vigilance les tensions qui existent entre Pristina et Belgrade. La France et l'Allemagne ont fait une proposition de feuille de route que je crois solide et bonne. Mendoj që është i fortë dhe i mirë dhe presim që të respektohet nga të dyja palët. Mendoj që është përgjegjësia e zotit Vuçiç që ta dënojë prerazi aktet e 24 shtatorit. Sepse kontribuon në rikthimin e qetësisë në kufi. Et ensuite, dhe më pas, etapat e ardhshme dhe ajo çka presim nga autoritetet kosovare dhe serbe është e thjeshtë. La riorganizimi i zgjedhjeve në komunat ku këto u bënë në kushte të papërshtatshme, pjesëmarrjen e serbëve në këto zgjedhje dhe në institucione, njohjen e asociacionit të komunave serbe nga autoritetet kosovare. Si pas kësaj radhe, plotësisht dhe totalisht. Dhe pres që presidenti Vuçiç të jetë përgjegjës, pres të jetë një gjë nga presidentja dhe kryeministri kosovar. E them me shumë qartësi, ne ju kemi besuar për çështjen e vizave, çështja është pezulluar nga ana e Francës, sepse bëhet respekt, ka të bëjë me respekt në fjalës së dhënë, dhe fjala nuk po mbahet. Pres që të angazhohen të dyja palët që të ecin përpara në javë të ardhshme, është kushti i paqes në të gjithë zonën.